Mbi 30 lundra morën pjesë në regatën e zhvilluar në lumin Buna nga Shën Gjergji deri në Grukderdhjen e tij. Me gjatësi prej 18 kilometrash, aktivitet ky i zhvilluar me rastin e përvjetorit të shpatjes së malit të zi shtet ekologjik. Regatën e takuan dy anije me mbi 60 përfaqësues të medieve dhe të institucioneve të ndryshme komunale e shtetërore tek fshati Fraskanjel. Ndiqni kronikën në vazhdim. Buna është derdhja vetë me licenit të Shkodrës, kurse rrjella e saj është gjatë 24 km, 22 prej të cilave gjenden në Shqipëri, kurse 22 km të tjerë janë kufi i përbashkët ndërmjet dy shteteve. Me qenë se rrjella është kufi i përbashkët, lundrimi në përte është i kufizuar. Regata ishte rast që shumë adhurues të këti ambienti të vizitonin këtë rezervat të rallë natyror të botës bimore dhe shtazore. Shkrimtari Ucinak Aslan Bisha, i cili ishte njëri ndër pjesëmarrësit e këtij lundrimi, veprat e tij shpesh i ka të lidhura me motivin nga Buna. Buna është një lum i qetë, një lum i butë, si vetë si që janë edhe banorët e kësaj ane, është lum i cili ka 44 km dhe lidhë liçenin e Shkodrës me detin e Adriatik dhe me tutje dhe ma gjatë. Buna është diçka e mrekullueshme, dhe e butë posëqërisht në stinin e verës, prandverës edhe vjeshtës vonë, një ditë veçanë si që është dita e sotme, të cilën po apërjetojmë një kënaqësi edhe një emocioni veçanë. Është një kënaqësi e veçanë që pas shumë e shumë viteve lundrojmë drejt Bunës, drejt Shkodrës, po unë personalisht lundroj dajë drejt vendlinit të dhe ndin një knaci dhe një emocion beçan. Është një knaci dhe një organizimi shkërqyshëm. Mendoj se të gjithë të pranishmit i kanë dier bukurit e lumit Buna, tha zëvënësja e rivjeres e ullësint Ana Zhivanovic pas regatës në konferencë për shtypë që u organizua në ADë. Shpresoj se ja kemi arritur të paraqesim bukuritë e lumit të Buna dhe të tërën që rrethon këtë parajsë. Ky vend banim turistik është hapur para 37 vjetësh. Sot kemi 600 shtretër, gjë që është më pak se në vitin 1973, kur kanë ekzistuar vilat e tipit B dhe recepcioni i vjetër. 10 vjet më vonë është hapur recepcioni i ri, kurse drejtoria e rivjerës planifikon rinovimin e pjesës së vjetër të ADs. Përveç rivjerës së Ulcinit, manifestimin e organizuan edhe organizatat joqeveritare Hapi i Gjelbër, Green Home, Ada Buana, organizata lokale turistike, Komuna e Ulcinit dhe klubi i lundrimit Moraçan nga Podgorica. Drejtori ekzekutivi Hapit të Gjelbër, Xhelal Horxhiqi, thotë se manifestimi është shembull i partneritetit të pushtetit me përfaqësuesit e sektorit joqeveritar, të sportit dhe qytetarëve. Ideja ka ndodhur nga Hapi i Gjelbër para 3 vjet, por na s'kena pas mundësi, atëherë s'kena pas kushte, s'kena qenë pranushëm disi se nuk kanë dhënë besë pushteti, për tësh është një realitet e mendoj se kjo është një thelb ku kanë moralizuar në vitet e ardhshme si vinë manifestimet dhe ku kena me mujt me promovu, mi rujt edhe mi valorizu lumin Buna bashkë me partnerët tonë nga Shqipëria. Në këtë të obime, këtë manifestimi kena ftu edhe partnerët tonë për që atyre gjëveritare sportive nga Shkodra par për punë të obligimeve tjerë nuk kanë mujtë më marrë pjesë. Besojmë se një vitë në arshme kena me kontaktuar e kena me bashkë kena mi organizu të manifestimet se lumi Buna është një vlerë për bashkët malit zi ashtu dhe shërbisë. Momo Çapunovic nga organizata joqeveritare Ada Buna shpreh kënaqësinë për pjesëmarrjen në këtë manifestim dhe për kontributin e vend për realizimin e tij. Ne jemi shumë të kënaqur që jemi mbledhur në këtë përbërje dhe që kemi dhënë kontributin ton modest që ky manifestim të marrë një karakter të bukur. Përkrahim të gjitha iniciativa që kanë të bëjnë me mbrojtjen dhe ruajtjen e bregut të Bunës deri në Grukderdhje. Shoqata Buna në bashkëpunim me ndërmarrjen publike komunale Nesër fillon aksionin e pastrimit të Grukderdhjes së Bunës dhe plazhit të madh. Aksionin e fillojmë në Grukderdhjen e djathtë të Bunës dhe presim se do të ketë përgjigje të mirë. Drejtori organizatës turistike Ali Rexha thot se manifestimi paraqet promovimin e vlerave të resurseve të Ulqinit. Ky është një shembull i mirë i bashkëpunimit dhe partnerizmit në mes të, do të thotë, sektorit joqeveritar, të
të pushtetit lokal të Uqi, të organizatës turistike, si edhe të, domethënë, biznesit dhe të afaristëve të turizmit në Ulqin. Kjo ka qenë manifestimi i sotëm, ka qenë një eveniment i shkëlqyeshëm, ku bëhet promovimi i turizmit ekologjik, turizmit sportiv, turizmit nautik në njëjtën kohë. Shpresojmë që këtë lloj bashkëpunimi të vazhdojë edhe në të ardhmen, një mbinë nëse do të vazhdojë, edhe që ky eveniment të bëhet, themi, edhe i një eveniment tradicional dhe të ofroj të zmadhoj ofertën turistike të cilët e ka Ulqini. Me qenë se potenciali i këtij lumi është i madh, resurset e tij shpesh frytëzohen në mënyrë jo adekuate apo në raste edhe keq përdoren. Është koha e fundit që lumi Buna të ruhet, se është një pasuri kombëtare, një pasuri nacionale që u takon dy shteteve, Shqipërisë dhe Malitzi. Duhet të ruajtur kjo, sepse fundi i saj për ditë e më shumë po zvoglohet, por duhet marrë masa që ndalohet peshkimi i dhunshëm me eksploziva dhe me korrent. Kjo është dobi të vetë lumet edhe të banorëve të kësaj anë, të cilët jetën e kishin të lidhur me lumen, peshkimin edhe me bujqin. Prandaj apeloj si shkrimtar, si njeri, tek qeveria e Malitzi dhe qeveria e Shqipërisë që të bëjnë çmos që të arruin lumin Buna për të miren e popullë shqiptar dhe popullë e tjerë, dhe këj lumb të bëhet një lumb e lidhës në mes të Evropës edhe shteteve të Balkanit. Si kontribut natyre, gjithësisht këti ambienti të mrekulloshem, Milomir Miško Leković i lëshoj 60 pata. Ky është kontributi im që ja jap natyrës, lumit Buna, ku punoj tash disa vjet, dhe e lënë për kujdesje të gjahtarve dhe të atyre që nuk merren me gjueti. Kjo do të ishte e tëra që mund të them mbi këtë kontribut timin dhe të familjes sime. Për pjesëmarrësit e manifestimit, organizatorët shtruan një drek në kompleksin turistik Ada, që gjendet në ishullin me të njëjtin emër, i formuar në mënyrë jo të zakonshme në shekullin 19, kur në afërsi të Grykderdhes ishte fundosur një anije. Lumi dal nga dal ka grumbulluar materiale inerte dhe kështu është formuar ishulli, për të cilin mund të thuhet se është vepër e natyrës dhe e njerëzit.